njëri prej qifutve, i quajtu me emrin Franz Rosenthal, duke përshkruar qytetërimin islam dhe këtë shpejtësi marramendse që ai e vlerëson të këtill në përhapjen, në formësimin, në ndikimin e këtij qytetërimi, thotë se qytetërimi islam është qytetërim mrekulli. Pra, nëse kemi parasysh periudhën kohore kur është shfaqur, nëse kemi parasysh periudhën kohore në të cilën është shtrirë, nëse kemi parasysh periudhën kohore në të cilën ka bërë ndikimin e vet, atëherë mund të themi duke cituar gjithnjë Rosenthalin se ky qytetërim është qytetërim i mrekullisë. Ka bërë një mrekulli nga se nuk është shënuar më parë, nuk është regjistruar më parë në histori që ndonjë qytetërim këtë arritur këtë sukses që e ka arritur qytetërimi islam. Dhe ne si musliman duke qenë të bindur se baza e këtij qytetërimi është feja, atëherë ndihemi të mburur, ndihemi krenar, ndihemi mirë që feja jon ka bërë këtë ndikim dhe kuptojmë në të njëjtën kohë se në qovë se ne prapi kthehemi rënjeve tona, i kthehemi burimeve tona, i kthehemi Kur'anit dhe sunetit, do të arrim që me lejnë Allahu të bareke vë të alam, të kthehemi prap në skenin njërzore, ma dje do të përmendi në fund të ligjeratës, disa prej atyre dëshirave, atyre nëse të shprehem me jargonin popullor, merakut dhe zhigut të disa prej emrave të mëdhenj të dijes dhe shkencës në Perëndim, që të kthehet prap ky qytetërim me këto vlera që ka.